Mbi 100 qytetarë të Tetovës dhe rrethinës kanë kërkuar ndihmë në repartin e ortopedisë për shkak të thyrjes së gjymtyrve, si pasojë rrëshqitjes në trotuare dhe oborret para shtëpive. Kështu thonë nga ky repart, duke bërë me dije se kjo situatë gati së është prezente muajin e fundit për shkak të ngricave në rajonin tonë. Prej kur kanë filluar rreshjet e borës në qytetin tonë, është rritur në mënyrë drastike numri i personave që vinë në repartin tonë. Rreth një muaj janë pranuar mbi 100 pacient me thyrje të ndryshme të gjymtyrëve. Më shumë pacient ka me këmbë të thyer dhe krah, por edhe probleme të tjera. Më shumë pacient kemi pasur të moshës së vogël, gjithsesi fëmijë, por nuk kanë munguar edhe të rriturit, thot Miroslav Koçovski. Nga ky repart apelojnë që qytetarët të mos dalin pa nevojë jashtë në këtë kohë, por të qëndrojnë brenda në shtëpitë e tyre. Reparti i ortopedisë në spitalin e Tetovës është në shërbim të pacienteve 24 orë dhe ka edhe teknikën e nevojshme dhe kuadër për të përballur me këtë situatë. Shumica e pacienteve më shpesh lëndimet i marrin në obore dhe përreth, por nuk mungojnë rastet e lëndimeve edhe në trotuare, thot Koçovski. Ndryshe në qytetin e Tetovës, pjesërisht janë të pastruara trotuaret dhe me këtë rast qytetarët apelojnë që të njëjta të pastrohen, sidomos në pjesën qendrore që të mos vinë deri tek lëndime të ndryshme.